Алло. Где ты, Флорин? Агру, слушай. А я мир. Че? Чем пун ты без то? Я андред нота съем сонте. E, që ljudna kujdesu për babin s'to hopa s'to se... Po, bre, zamër më sami në ketë në regula është, më së po me rakëse. I të zonjo, bre. Qash, fajn. Jo, jam thirë me një bishëri. Shkajte marrë këtë kongëtorin që asë. Ej, kësir me, me babin ti me rrëvesh, po me një hopa të këtë sene, këtë. Minajt gati, mi dhu me ondëre. Aj, shpirë t'jam. Aj, thoj. Kur, sonta? Sta shfrik kebe të nona që kime shku. Po zamër me shku bili pak se motra o marrë tu ta është po ka kush me këqyr. Ajt, shko, ajt, ajt, ajt. Vesh baba se pja kokë rrët e të pen, me hongër a ka hongër. Ajt, tok. Njës të nonë që i bazë e kam me shku me marrë këngëtarim. A kokëra, bre. Va kokëra, bre, hajtë se i marrë vatë. Oh. Boz, për kongëtari më të mirë në botë e kam, te e te veni vetë të qej, shpet vetë. Falem dit. Shpet, po? Po, po, shpet, shpet. Falem dit. Qushi? A, s't fola, a je, ma i fort je, pasha. Falem dit. Shpet, në ku je? A ve, qa bole, a je mirë, qa bole? A knova e a thurre e s'kong, po, valoj, ke knova, i fort je, pasha. Parek shab për të mirë, pasha. Me që ka shtirë pak zoni se... Kaknu, bre. Talava, asja, qkos, pa. Talava, ma që dojë pare, asja, se jolen taksion, talava, shkejeta. Besëm, 5.000 euro bakshish ja kanë qita. Allah, ide. Po, valoj. 5.300. 5.300. E ti qaj, ti vesh kësi trupëroja, nuk? Unë ja boj qanta, la, teknikën, edhe e rrujmër, se veç foncat përdojnë më ma hongër, vish të dosh me prej. Valoj, me halal të abu, zutë që ku me thamë. Ej, unë e ngoj, unë nuk ka që së ngoj, ngoj këngëtar veç. A pasha, kam të që këmë të mija ma... Pasha këtë, këtë, bërë e kam shpejë mojë... Ma treja ta, këtë, cila... Ha? Cila, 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 cila këmë ka pëlqyje këti ma... Këtë e ka për dashni, cilën me do? Haj, cilën, vetë cilën me do, unë... Cilën me do, vëllohë... Njeri që këna për dashni, ati i këna zemra... Mërë le të këna talava, mërë le të këna që si pavarote, aj këna për dashni, o burë... Zemra i këna, va bravo me zoti, halal ta bëhë, halal... Ej, halal, a, pëndojnë, thamë atë farta, ha, a, të shakë... Po, unë e pi femnave jam të eruj të burë. Ej, ju vetë dhe i sen, që thojnë për juve mërë një droga, i si, ja, në se, ha, ha? A, pesan, nuk të ndodhë. Ha, lajde. As, qëre, që ju ka shtirë zoni, dhe që ju ka shtirë zoni të gnu, as hopa nuk pin, flemë të sahat kur qohet, edhe 24 orë. Qështë e mon vetën që uja, uja, soka e. Ja, ja, soka e. Raki apen ka zënë drejtë. Kur? Hajnë, ja, ja. Kur? Stek fërë? Kur, stek fërë la, kur nuk pin. A je i martu? Une pa, pa, e këmë qështë që mi martu. E te atrahtan grunë, se dhe ju taksistat hitësi një tratu. Va, lajnë që provokime kem platë, nuk të raj për njerë. Po tash, me neve nuk që thojnë poplë, nuk e hajnë fërë që na të nditën vëllan në burë. Që sonë të jam të natën vëllan të e 5 sabat, në 10 sabat me pëndrimin. Që qëre femnat e sonit, këmës me grathu gratë ma ne, po ja për do të te për njerë mu rujt, e. Se këqyre e farë femre, ja, qërë. Ku, kjo me t'hyp këto, ku mës me t'ase t'alu në trunin, me t'hyp në kërë, mës nuk më do t'me folë, burë. Gruhe! Qo ka për që qikë? Ja, ma më së t'kene, qësh më në bërë? Se në mua burë, se nuk e gruja e më. Qo e 200 euro? Ma be burë. Qo e gojë? Qo 200 euro bima për flokë kukën? Ma vesh për pare, ty bëse se kësha bërë. Që kjo me fëstan pëmbe. Po qëto, hajë! Po që? A kurve në! A kurve! A kurve! Kjulli për halët, ti si kanë këto që dy ditë. Kush e di, ka dalë me blenaj se ena. Ka dalë njerë, në të vjenë flasin me të tani, masa ne bashë nërvës. Qa ki, ka në vërë burë qëtëso? Qëtëso, hej. Qëtëso.
Gjo, mërve. Çam se bu kujet ku ku ka atë. A ke zon hapat babës? Po ja ku mjon ke. Po ta çift rrespinë lort. Ai po re po ti të natë po. Ça të natë? Po po bi të natë me thon buk ti ta çift rrespinë kam çer me babë. Fet jer. Zotni, shahi. Po ka gruaja më bu. Po prit të zotit të kryme gru të më, ne tash edhe tonë. Shkoni rrocamës. Ku ke?